njëherë shkresën e zëvendës kryeministres Balluku, pasi për hir të vërtetës ky dokument që foli pak më parë dhe e tregoi zoti Berisha është një dokument autentik, i cili shpjegon del për herë të parë, është ekskluzive ditën e sotme, i cili ju tregon fare qartë se nga muaj qershori vitit 2021, kur ministrja Belinda Balluku ka urdhëruar dhe ka emruar zotin Enrico Isembegasi, kryetar të njësisë zbatimit të projektit, dhe ka zëvëncuar atë me një zonjë që ishte në pozicionin para ardhës, sot jemi në 10 orë të vitit 2023. Ka ngaluar 2 vite e gjysëm, dhe kemi parë korespondencën e zëvëndës kryeministres Balluku dhe të administratorit shtetëror Arjan Baçi me Bashkinë e Tiranës, që i kërkojnë llogari se përse zotria në fjalë dhe antari tjetër në njësinë e zbatimit të projektit kanë 2 vite e gjysëm që nuk marrin pjesë në mbledhje. Si ka mundësi i thotë që u kam dërguar 3 shkresa për informacion Bashkisë Tiranë, zëvendës kryeministria, dhe nuk kam marr as edhe një herë përgjigje. Arsyeja është fare e qartë. Ky sabotim i njësisë zbatimit projektit vjen për shkak se, me sa duket këtë radhë, kemi të bëjmë me një punonjës Bashkisë Tiranë që refuzon që të bëj burgun për Erjon Veliajn. Sepse nëse do duhet shkoj dhe të bëhet antar dhe të marri pjesë në këto mbledhje, i duhet të thotë të pavërteta dhe i duhet të thotë që në lëndfillin e Sharrës ka incinerator kur ndërkohë nuk ka incinerator. Por aktin prej kamikazi që ka bërë në këtë rast drejtori Taulan Tusha, me sa duket, ka qenë një paralajmërim për të gjithë punonjësit e tjerë të Bashkisë Tiranë që të mos firmosin dhe të mos bëjnë më burgun për Erjon Veliajn. Këtë e tregoj me një deklarat që për mua është një bumerang politik, vetë dje Erjon Veliaj, kur tha se organi akuzës PAKU duhet jetë më fleksibël me punonjësit e administratës shtetërore, se më janë trëmbur punonjësit dhe nuk firmosin. Kjo s'është e vërtet. Punonjësit thjesht nuk duan të bëjnë burgun për Erjon Veliajn, kjo është e vërteta. Dhe e dyta, ishin dy momente shumë interesante. Kur ditën e djeshme, Veliaj tha që ai nuk po hetohet, pra dha garanci të plot se është ai që kontrollon SPAK-un, ai nuk po hetohet se ai nuk ka bërë asgjë në këtë rast, dhe se organi akuzës duhet të kishte masa më të lehta për titullarin e Bashkisë Tiranë, për Taulantin dhe një drejtor që ka qenë në pension, sepse ata u vetë dorëzuan. Sepse ka qenë Veliaj që i ka dhënë garanci të plot, siç i dha Edi Rama Lefter Kokës që do bësh vetëm 6 muaj burg, dhe sot minimalisht mund dënohet me 16 vite, e njëta skem do të ndodhë dhe këtë rast. Unë i bëj thirrje të gjithë punonjësve të Bashkisë Tiranë, të gjithë titullarëve në atë institucion, të refuzojnë të firmosin dokumentat palishme, dhe të refuzojnë të bëjnë burgun për hajdutin më të madh që ka parë Tirana në këto 3 dekada që quhet Erjon Veliaj. Nga ana tjetër, ky individ që në intervistën e djeshme ka thënë se nuk ka asnjë një lidhje me këtë projekt dhe detyra e tij është derisa të çojë plerat në landfill, mjafton t'ju tregojmë një dokument tjetër që del sot sërish për herë të parë, relacionin për dhënien e bonusit për 800 pikëve. Dhe ta kuptoni se cili